Atëherë të leoni të bëj një abstragim. Të gjithë ne e dim, edhe ju e dini, kur them ne kam parasysh ata që bëjnë politik, po dhe ata që merren me politik dhe me përcjellin politikën përmes transmetimeve mediatike, opinionistët e tjerë e tjerë, dim që në Shqipëri problemi më i madh është çështja e besimit. Është vrarë besimi midis ngrieni pak zëri studio. Midis aktorëve dhe faktorëve politik. Dhe vrasja e besimit krijon pastaj gjithë të qertu problemesh që lidhet edhe me pasigurinë e palëve në opozitë përballë zgjedhjeve kur është një pala tjetër në pushtet. Tu jemi dakord. Qeveri besimi, qeveri besimi, siç e tha zoti Meta shumë qartë, dje do të thotë një qeveri që pikë së pari të bind dhe të ngrër besimin tek qytetarët që zgjedhjet do të jenë të ndershme, do të jenë demokratike dhe në përputhje me standardet dhe ç'është më e rëndësishmja gjithashtu që edhe opozita të ketë besim që zgjedhjet do të bëhen sipas standardeve. Dhe këtu nuk e kushtëzojmë këtë me